Horoskopi ditor, data 15 qershor 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenja zodiakale. Abononi në Publialp duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Ju jeni të tunduar më shumë për lukë, se rezistojnë të kësaj kërkese, pasi ajo do të krijojë më shumë tensionet panevojshme dhe do të keni mundësi për të kënaqur më vonë. Tani për tani duhet të përqendroheni në ruajtjen e burimeve tuaja. Demi. Mos lejoni që familja të ketë shumë ndikim në vendimet tuaja kur është fjala për romancë, ndiqni zemrën tuaj dhe mos u shqetësoni në mendimet e të afërmve dhe të zgjedhjeve tuaja. Binjakët, të përpiqeni të kënaqni dikë për të fituar miratimin e tij ka për të shkaktuar më shumë vështirësi se sa ja vlen. Gjëja e fundit që dëshironi është të akuzoheni për hipokrizi. Gafordja, të jetoni brenda mundësive tuaja do të kultivoni më shumë kënaqësi dhe është shumë e rëndësishme të mendoni për faturat dhe gjendjen që duhet flini në mënyrë paqësore. Të jeni i qetë dhe i rifreskuar ka për t'ju dhënë begatin që meritoni. Luani, është joshëse për njerëzit të bëjnë oferta dhe luatja me dashamirësinë e njerëzve ka përfitime të kufizuara. Pas mashtrimit publiku disa herë, ju do t'jeni në gjendje që të vazhdoni rrugën tuaj. Virgjëresha, keni kohë për të bërë një pushim, por kjo nuk do të jetë e mundur. Punë e rëndësishme do të kërkojë edhe vëmendjen tuaj dhe mos flini vonë. Plotësoni dokumentat, ktheni disa telefona, të cilat mund të jenë duke rënë. Peshorja. Miqtë tuaj janë duke u mbështetur, ju tentoni të jepni më shumë energji gjysmës tjetër dhe lëreni këtë zakon sa më shpejt jetë e mundur. Paratë për pagesat me tarifa gjyqësore kanë për të qenë zgjidhje ligjore, të cilat mund të vendohen. Ndërsa për akrepin, thuhet, përdorimi i fuqisë tuaj do të ketë favore të posaçme, të cilat mund të dështojnë. Qëndroni më shumë i gatshëm për vendimet që merrni. Shigjetari. Pretendimi për të patur gjithmonë njohuri eksperti ka për qenë sekretshëm, regjistroni për të patur një kurs fillestar apo dhe për vendime të gatishmërinë për të mësuar. Briciapi. Ana sensuale ju ftojnë të shpërthillni më shumë nga përgjegjësitë tuaja në favor të argëtimit. Respektoni këtë tundim dhe duke i përmbushur premtimet e një fëmie apo partneri romantik, do të jeni më i lumtur. Ujori. Kjo nuk do të jetë një kohë e mirë për të hyrë në një marrëveshje. Formimi një aliancë me një person joshës ka për të bërë të ndiheni më shumë i ngatruar. Në vend që të jeni në gjendje të kërkoni të drejtat tuaja, do të ndiheni në presion. E 12-a, zodiakale. Peshqit. Ajo që do duket si një punë mrekullueshme është një marrëveshje e tmerrshme. Pas kryerjes së disa studimeve, ju do të zbuloni se një kompani ka një histori të gjatë të trajtimit të punonjësve të saj në mënyrë të lënë pasdore. Ti meriton më shumë.